Handbollisti janë nga Malësia Diana Ujka, e cilat që 3 vjet ushtron këtë lloj sporti, fal talentit dhe përkushtimit të saj në këtë disiplin, para pak ditësh arriti që në kampionatin mediteran në Budë të shpërblehet me medaljen e art. Diana, që 3 vite e ka filluar rrugën e handbollit dhe që atëherë ka marrë pjesë në shumë gara të rëndësishme, si brenda, ashtu dhe jashtë vendit, dhe ka treguar shumë suksese në gara rajonale dhe evropiane, dhe po ashtu, ajo ndjehet krenare që arriti të fitoj këtë çmim, të cilin e vlerëson shumë dhe i cili zë vend të veçantë tek ajo. Çdo fitore simbolizon 2 gjëra, është vlerësimi i përpjekjeve të deri tanishme dhe për frymëzimin për të ecur më përpara. Përveç garave dhe eventeve sportive të zhvilluara në Maltëzi, ajo është bërë pjesë e disa garave ballkanike dhe evropiane, ndër të cilat ajo veçon ato të cilat i konsideron si më të rëndësishmet. Përveç lojrave mediterane, gara tjera ishin kampionati evropian në Poloni, garat e ligës rajonale në Maqedoni, garat mediterane tjera në Izrael, si dhe ndeshjet e shumta miqësore dhe për kualifikime. Ereja nga Malësia, që në femjeri të hershme ka patur pasion për sportin në përgjithësi e në veçanti për handbollin, ndërsa u shpre se familia ka qenë ajo që fillimisht e zbuloi talentin e saj për këtë lloj sporti dhe mbështeti në ndjekjen e këtij rrugëtimi. Aktivisht me handboll merrem që 3 vjet, gjithmonë kam qenë fëmijë aktiv dhe kam pëlqyer sportin. Familja ime e njohi për krahje dhe me ka mbështetur shumë. Përveç se mbështetjen më të madhe ka zgjetur nga familja, ajo u shpresë në fillesat e saj ka zgjetur përkrahje edhe nga disa trajner me të cilët është stërvitur. Sigurisht pa mbështetjen e familjes nuk isha arritur të merrem me sport. Kur u pranova në klubin Siena Commerce, aty gjeta mbështetjen e trajnerit Branko Dabanović dhe trajnerës Dragica Orlandić. Tani, kur jam në klubin Budućnost, aty kam përkrahjen e trajnerave dhe shoqeve të klubit. Handbollistja në fjalë që në fillimet e saj ka treguar talent në këtë lloj sporti dhe që atëherë ka tërhequr vëmendjen edhe te klubi të Budućnostit ku edhe është pranuar. Që nga fillimi i angazhimit jam pranuar në ndërkombëtaren e Malit të Zi, qysh nga viti 2010 që 3 vjet. Diana është vetmja vajzë nga Malësia e cila është antare e klubit të Budućnostit në sportin e handbollit, dhe ajo ndjehet shumë e lumtur për mjeshtrinë që zotron dhe natyrisht edhe për sukseset e arritura nëpër gara të shumta. Po isha në gare të ndryshme në Austri, Bulgari, Macedoni, Izrael, Poloni, Rumuni e shumë tjera. Diana u shpreh jashtëzakonisht e lumtur për gjithë suksesin e treguar gjatë këtyre viteve në fushën e handbollit, duke uruar se rrugën e saj të ndjekin edhe të tjerët. Sigurisht si të gjithë të tjerët jam krenare për suksesin e arritur. Mirë po shpresoj se me përpjekjen dhe shembullin tim do të frymëzoj dhe të tjerë që t'ju pëlqej sporti dhe t'i ndjekin preferimet e vete. Handbollistja nga Malësia apeloi që sa më shumë të rinj dhe të reja t'i qasen sportit, çfarë do lloji që ai të jetë, të angazhohen maksimalisht dhe të tregojnë sukses. Si që thash, shpresoj do të kemi gjithë një emër shumë të rinj që merren me sport, qoftë profesionist apo amator. Sporti është i dobishëm si për shëndetin, ashtu dhe për shoqërinë. Handbolli, si kurse edhe lojët e tjera të sportit, kërkojnë trajnime të shumë të dhe kushtet të voliqme, dhe si që shpre Diana, ajo ushtron në kushte shumë të mira dhe ambientet të përshtachme. Ushtrimet i zhvillojnë në salën sportive akademis policist në Danilovgrad, çdo ditë. Kushtet janë shumë të mira, çdo të thotë se është një objekt i ri. Diana aktualisht po merret me ushtrime të shumta në kategorinë e kadeteve, duke shpresuar se edhe më tutje do të avancojë në këtë sport, duke treguar suksese të reja, me synim që të kalojë në kategorinë e seniorëve. Jam e përqendruar me tek ushtrimet e përditshme, me shpresë se do të kalojë në ekipin e seniorëve. E pyetur për planet e saj në vazhdim, ajo u shpreh se do t'i intensifikoj trajnimet dhe do t'i jap maksimumin e mundshëm për të arritur suksese të reja dhe për t'i realizuar të gjitha pikësynimet në fushën e këtij sporti. Planet janë që të vazhdoj ushtrimet me përpjekje maksimale dhe për suksesin sportiv në të ardhmen. Thank you.
Për suksesin e treguar në kampionatin mediteran në Budv, Diana u prit para pak ditësh edhe nga ish-kryetari i komunës urbane të Tuzit, Fran Lulzuraj, i cili shprehu kënaqësi të veçantë për suksesin e Dianës dhe në emër të komunës urbane zoti Lulzuraj i uroi asaj suksese të mëtejshme, duke shpërblyer atë me një sasi simbolike të hollave. Që në emër të komunës urbane të Tuzit, të përshëndes edhe që kam pranuar handballistën e një hurt nga Malësia, për ndryshe antare e reprezentacionit të kadetve që në garat, ose në kampionatit e lojrave mediterane, zonë, venin e parë dhe moren medaljen e artë. Sot kemi një knajtësi të veçantë që në rallët e reprezentacionit të kadetve të Malit të Zi, garon, e luan, edhe ashtantare, edhe vajza, jonë këtu nga Malësia, dëshëroj që rrugën e Dianës të ndjekin, edhe vajzat e tjera nga kjo anë, edhe meshkujt, se sporti i afron edhe i bashkon njerës. Dianës, si nxënëse e gjimnazit e shkollës e mesme, i dëshëroj sukses në punën me tejme me dëshirë, që rrugës e saj do shkojnë edhe vajzat dhe djemët e tjerë dhe të kemi edhe shumë Diana të cilat do të bajnë gara, si që ka qenë edhe me tekvandor, i cilja është në gjua edhe jashtë kufijve të Malit të Zi. Shpresoj se kjo së shpejti, kur të plotësoj edhe moshën, që të bajnë gara të luaj edhe në skuadën e seniorve, në reprezentacionin e Malit të Zi, pra që ma atje për kur djetë se e vajzat e Malit të Zi zonë vendin e parë në kampionatin evropian, që Diana nesër të jetë një Kaca Bulatovic, të jetë një Maja Savic, por të jetë me emrin Diana, që emrin e mbukur edhe mi emrin karakteristik. Në emër të komunës urbane, dëshiroj t'ja uroj këtë sukses, të dëshiroj që edhe në t'ardhmen të arrish suksese të tilla edhe më të mira dhe të na gëzosh me medalje të reja, qofshin të arta, të argjenta ose të bronzë, simbolikisht sa ta paguash rrugën në javë ditë. Herën tjetër, ndoshta edhe më shumë.